Islami ka disa mësime mjaft të çuditshme dhe qesharake. Disa prej tyre janë aq absurde sa është e vështirë të besohet se njerëzit përgjatë historisë i kanë pranuar dhe vazhdojnë t'i pranojnë si të vërteta. Në videot e tjera kemi parë se Muhamedi urinonte në bisht dhe se ai u thoshte ndjekësve të tij se pjesa më e madhe e ndëshkimeve në varr janë për arsye sepse nuk urinohet në mënyrën e duhur. Fiksimi i Muhamedit në urinën vazhdon, ndërkohë që përpiqet që të japi një prej shpjegimeve të tij shkencore se pse njerëzit ngrihen me vonesë nga gjumi. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 1144 lexojmë: Transmetohet nga Abdullahu, një burri i u përmend emri përpara pejgamberit dhe ati ju tha se ai vazhdoi të flinte deri në mëngjes dhe nuk ngrihej për namazin e sabahut. Profeti tha, satani urinoi në veshët e tij. Pra, kur një musliman flet gjatë kohës kur duhet të kryej lutjet e tij, nuk është sepse është i lodhur, ose dembel, ose sepse nuk i intereson për islamin. Është për shkak se satani urinon në veshët e tij. Me urtësinë e vet, profeti i islamit shpjegon lutjet dhe disiplinën e njerëzve me anë të urinës së satanit. Për të gjithë ju musliman që po shikoni dhe ju duket e neveritshme shurma e urinës, tani e dini se si ndjehemi ne sa herë që lexojmë në lidhje me profetin tuaj.